kemi të me bronkun i cili ka një lumen të mbyllur si pasoj inflamacionit induktuar autoimun nga infekcionet kronike obstruktive pulmonare, nga në një mizem, nga një nga ndo një atelektaz apo disatelektaz, tani këtu për sridovim të pjesa e kurës. Pastaj këtu jemi përsëri tek një foto ku ndihm ku ndihmësa vedhënjes së suplementeve të ndryshme sipas nevojës duhur mjekësore, nën këshillimin e personelit mjekësor, me anë të valinës, me anë të izolocinës, me anë të arginines mund të bëhet një ndihmë për sa i përket funksionit të tyre. Këtu vim tek bima e cila është pothuajse për gjithë të leshikusit cilit na të cilët na ndjekin, por gjithmonë në në indikacionin e një personelit të dur shëndetsor. Këtu bëhet fjal për bimën e parë ose për bimën e cila suporton shumë detoksin e mushkrive, e cila bëhet fjal për bimën e gjëmbi të gomarit. Fal enzimës të sili marinës, ose fal e mërtimit të saj e cila e quet silbium, marianum, enzima e silimarinës ka një efekt gjithë përshirës në funksionet e mërqis, ose në funksionit e hepatociteve, ku është një hepatoprojekt, ku është një hepatoprotektiv. Pra, mbron parenkimën, mbron dhe stromën, pra strukturën e brënçme të mërqis. Ku kjo, bënd të mundur, rritjen e oksigjen, o rritjen e oksigjenazave, ose bënd të mundur funksioni më të mirë të pastrimit për kundrejt barnave, lëndve të huaja ushimore, bënd të mundur reagimin e funksioneve të reduktimit, funksionin e hidrolizës, funksionin zakonisht përsërit të oksidimit, funksioni e oksidimit, Nis procesin mundatimin e konvertimit biologjik të lëndve të huaja ose të medikamenteve me anë të njësisë kryesore ndërtimore dhe funksionale, të cilat janë monoksigenazat mikrozomale, ku këtu janë karbonlaminat, janë zakonisht njështë shumë aminat, ose janë disa uh, regione, apo janë disa struktura cilat bëjnë të mundur konvertimin e parë. Kune i thamë, zakonisht njështë janë mund të themin e mono oksidazat mikrozomale, janë karbon si dhe zakonisht aminat sekundare, aminat, aminat primare, aminat sekundare dhe aminat tersiare. është pjesë e funksionit të, uh, ose janë funksionet e reduktimit, ku funksionet e reduktimit kanë të bëjnë me pjesën e epoksit hidratazave, si dhe enzimat e citokrom reduktazave mikrozomale, ku përbëjnë përsëri pastrimin e këtyre lëndve, ku përsëri këto formojnë disa amina ose aldehido, aldehide dehidrogenaza apo aldehido, përserit dhe hidroginaza, pra këtu bëjmë pasimin e këtyre, dhe i në fund që është pjesa mund të themin e reakcionet e hidrolizës, ku reakcionet e hidrolizës janë përserit disa enzima që marin pjesë në shëndrimin e këtyre lëndve, nga lëndë kërësisht të cilat janë mund të themin e të dëmshme, në lëndë të cilat janë më pak të dëmshme, ku këtu përserit në lajnë rol karbonlaminat apo hidroksilaminat.